Arsimi dhe shëndetësia janë dyshtyllat kryesore mbi të cilat përcaktohet ardhmja e një vendi. Nëse i referohemi harkut kohor të një dekade, 2009-2019, shohim që mbështetja e arsimit në Shqipëri ka shënuar rënje. Në vitin 2009, buxheti i shtetit kishte financuar arsimin me 38 miliard lekë në një total të shpenzimeve publike prej 401 miliard. Shpenzimet për arsim zinin 9.5% të totalit të shpenzimeve buxhetore. Ndërsa në 2019, buxheti ka parashikuar një financim për arsimin në shumën 42 miliard lekë në një total shpenzimesh publike prej 519.6 miliard. Arsimit pra, janë alokuar vetëm 8% e shpenzimeve publike nga 9.5% të një dekade më parë. Qeveria shqiptare në rishikimin e buxhetit 2019 ka shkurtuar fondet për arsimin e lartë me 196 milion lekë, ose rreth 1.6 milion euro. Vlera është 2.5 milion euro me ullët se vitit 2018. Gjatë 4 vjeçarit të fundit, për çdo vit akademik, në auditorët e universiteteve po ullet më pak student. Edhe në Universitetin Aleksandër Mojsiu, janë plotësuar vetëm rreth 67% e të gjitha kuotave për vitin 2020-2021. Numri studentve nuk është kurur vetëm në arsimin publik. Edhe në universitetet private, vihet re që numri studentve ka nisur më herët të ketë rënje. Aktualisht studion 23.000 student, rreth 11.000 më pak se në 2012, sipas të dhënave të publikuara nga Instat. Protestat studentore që nxitën qeverinë të miratojë më shumë fonde për arsimin e lartë rezultuan të pasuksesshme, duke ulur numrin e studentëve, por duke shtuar numrin e emigrantëve që i drejtohen Shteteve të Bashkimit Evropian për një të ardhme që Shqipëria e sotme nuk mund t'ju ofrojë.